komunikimin, dialogun, debatin, nuk e nxit. Të gjitha këto duhet bëhen pjesë e kurrikulës. I keni parë ato konkurset në Amerikë ku ku nxënësit e kolegjeve komunikojnë me njëri tjetrin, janë në garë me njëri tjetrin për ide, për ide, e për të folur pikërisht rreth atyre ideve. Ndodh tuku. Ndodh përveç sportit që ne i kemi dhënë një dimension në shkollat tona, pjesën tjetër e kemi thuajse viz, zero në këtë aspekt. Natyrisht tani është momenti që ne të nxisim këtë brezi ambicien. Në qoftë se ne nuk ja përshtasim të gjithë ambientin tonë shoqëror, që nga shkolla e më tej, ambicie si ata fëmijë kanë, gjithnjë më tepër do ta kërkojnë ambicien e tyre atje tej, tutje, larg nga këtu. Po t'ja ushqejmë këtu, po t'ja krijojmë mundësinë që të konkurrojnë nga këtu me ata që janë atje këtu do rrinë. Shumë bukur. Nuk kam pse t'ikin atje me ata. Dhe ky është një debat që bëhet në çdo shtëpi, edhe tuaj, edhe timen, edhe kudo tjetër, sepse duam që më të mirën për fëmijët tanë, as diskutohet, ama, ka ardhi moment që fëmijët tanë duhet marrin trashëgim atë dheon, duhet marrin trashëgim vendin. Dhe po se morën ata, kush do ta marrë? Në vërtet, do t'i përgjegjësh. Dalim edhe në dy aspekte të fundit fare. E para është njërë, ne nga gjithë gjeja politike jote, u shkëputi një moment, kur ju në 1997, jeni zgjedhur deputet në zonë Poliçanit. Këtu po, këtu jemi ke Lapidari, mund qendër të Poliçanit. Poliçani është një qytet që i ka pallate të shumë rreth e qark. Po. Dhe poshtë ka uzinën, edhe ka është një kuror shumë e bukur, ku në çdo kat pallati po të rish ti shikon sheshin. Dhe nga sheshi shikon gjithçka. Këtu jemi në 97. Si fotos është në 96-ën bashkimi fatos. Shiko, un për herë të parë kam konkuruar në 96-ën. Ishte e njëjta zonë, ishte Poliçan edhe Uznova e Beratit. Saliu në la atëre të pak të nuk të fitoja, ishim ja 10 veta që në la të fitonë përse s'kishe qa bënde. Poliçanit s'kishe bënde. S'kishe qa bënde, Poliçanit, Skraparit, nuk ishe qa bënde, Gramshit, Librashdit, nuk ishe qa i bënde, Tepelenës ku ishte në Burg, Fatos Nano, e të mërat, se po të fitonë dhe atje, që kuptim do kishte, këshu që në la një 10 vetave që bëshim deputet. Për më tepër pas asaj që ndodhi, do më thënë, unë jam bërë të sopashat 26 maj në Berat, e jo nga populli, populli ishte me ne. E kuptoj, kuptoj. U bërë atë sopash nga policia asaj kohë, nga bandit që rrinë rreth i qark policisë asaj kohë të Saliberishës. Për periudhë të politikë, në fatë. Për fatë, a i parlament zgjati vetëm një vit. Një vit. Dhe aty kam kuptuar se sa e rëndësishme nuk është sa njerëz ke brenda parlamentit. Kishte 141 vetaj. 10 ishim ne, nuk vetëm fara në parlament një vit. 141 kishte ai voto bam. Me ato votat atje mund të bësh edhe president. Siç e bën prap Sali Berishën. Por të kesh popullin. Jemi 10 veta atje duke bërë betimin në parlament dhe më duke vetja sikur ishim 2 milion njerëz, 3 milion njerëz aty më tan, sepse ishte populli në rrugë që priste. Kur un kam bërë betimin 2 prill të 97-ës brenda parlament për zgjedhjen 96-ës, ja kjo është fotoja. Ishim ja 10 veta dhe në amiku Musaj, Ali Gjoni, Etem Ruga, Luana Ajdaraga, kam përshtypjen është Ilir Meta atje, Shaqir Vuga i gjithashtu më duket e të tjerë. Pra 10 veta atje na duket vetë sikur kishim gjithë sallën, e kishim gjithë sallën ne, pavarësisht aty kishim 141 veta se kanë rëndësi ata njerëzit atje. Për të rikthyer në Poliçan, atje është Recep Mejdani që më pasu bë presidenti i Republikës pas atyre zgjedhjeve, Fatos Nano që më pasu bë kryeministër, Bashkim Fino që ishte kryeministër në atë periudhë. Dhe kam qenë shumë i nderuar që të tre bashkë erdhën atje në një atmosferë, shiko Manush, nga Berati deri në Çorovot dhe në kthim çdo fshat që ishte buzë rrugës, ishte i gjithë në rrugë. Ishte i gjithë në rrugë, natyrisht ishin për mua. Ishin për Fatosin, për Bashkimin e për Recep Mejdanin që si kishin parë dhe në atë periudhë, Fatosin jo, se ishte në Burg, bashkimi ishte në Gjirokastër, kisha ardhë prej andej u bë kryeministër. Recep Mejdani drejton dhe Partinë Socialiste në kushtet e mungesës Fatos Nano të këshumëra, si kishin parë dhe ishte një turm, unë nuk e di për sa ore kemi bërë atë rrugë, sa vonë kemi vajtun Poliçan, sa vonë kemi mbritur në Berat. Po, janë zgjedhje dhe para realet, vërteta që unë kam marrë pjesë, dhe ku jam zgjedhur deputet, në Poliçan. U shohim të foton, fakt, një gjë shkon mendi që realisht mund të konsiderohet sot ADN e PS-s. Ke kaq vite aty se po shoh brezat që kanë ndryshuar. Ka të tjerë shumë më të rëndësishëm se unë. Jo për nga rëndësia, më shumë për nga jetëgjatësia politike. Ka shumë të tjerë më të rëndësishëm se unë, kontribues
kontribuat shumë më tepër se sa unë, duke filluar nga ty nga Poliçani. Është një Arshin Tusha, që ishte kryetar bashkia atëre në Poliçan, edhe Safet Saliaci që u bën pasi që ishte kryetari partisë aty, Sejdina Lipaj që i mbaj mend që ishin pjesë imja. Unë kam shkuar në 26 majt 96-s me porosi të shokut Gramos, nga Berati ku isha copash, ai dëgjonte plumbat. Sot kemi tikun. Flisnim në telefon, Adriatik Zot ka që erdhi më pas, po flisnim në telefon, unë flisja në telefon me Gramosin pasi dola nga komisariati i Beratit i gjakosur totalisht, kam ecë në rrugë të Beratit ashtu siç isha gjak njerëzve të mërruar, edhe kam mbritur selinë e PS-s, të kërkon Gramosin, më than, fola si je, copash, i thash, ti emra vetëm ti. I thash unë gjithë partia socialiste është copa, shërë tjemëra. Mirë thash, shkon Poliçan. I thash, pëse duhet lëvizun prej këtej, dhe shkosh në Poliçan. Në moment që unë po konsumuaj këtë biset, hynë një grup 7-8 veda, policisë, që ishe banda që lëvizte e tjemëra, dhe unë kisha një foto, si që mbajmë në krye tavolinës, mbajmë një foto të Fatos Nanos në zyra dhe PS-s, dhe mbi kokën time, qëlloj 7-8 herë Fatos Nanos. Fotografinë Fatos Nanos? Po. Gelëm, grim, një pjesë u ushtrinë, një pjesë ndenjur e tjerë me radhë. Edhe pas të kujtoj që ishe Gramosin në telefon. E marë prapë, thot, që ndodhi? I thash, në erdhën gjytën këtu, i thash. Kjo është gjëndja. Nisu për Poliçan, urgjent. Dhe unë kam vajtu në Poliçan. Jam këthyre të nesme në Tiran. Me gjithë gëzhoja të asaj dite, këmishën me gjak, kolaron, se në baja dhe kolaron atërë, me gjake këshu me ra. Këshu kam hyrë unë politikë, manush. Ose në parlament, kam hyrë nga kjo lojë historie. Kemi vratë që, në fakt, kjo është një bisetë shumë e bugur. Kjo është një, dordojnë të mbyllin me sport. Ti e shumë apërnesë kë sporti, po. Edhe atë golin, qofë se kemi atë golin, kam qefë të shofë që ka të golin e braqës. A, të golin e kësa ndeshës. Kemi edhe një foto, do të gacojmë. Po kjo që është kjo? Këtë janë... Këtu jemi yllë, po jemi në Torino, apë? Torino, ju e Barcelona, që përdoj ju e Barcelona 3-0, që zotria që keni këtu përbalë, ndaloj president në Barcelona, se i tha, mos kime rak se do e përmbysim, dhe përmbysim në Barcelona, i tha, ashtë shumë? E tha, mos u talë? I këtheu i përgjitë, që dhe tha, mos u talë, këta si janë Paris Saint-Germain, i tha, se kishin këthyër Parisin me 5 gola, e kishin këthy Parisin, edhe... Sa dite vështirë që ajo. Po Juve dhe Barcelona janë dy gjysma dhe një zëmër, dhe më thëmë, po këtu, naturisht, në Torino ishte Juve. Edhe pastaj i knaqur që presidenti Barcelonës, Hoqi Dorë, tha që jemi me... E mbyllim të galeri me golin e braqës, sepse... Kjo është, në fakt, është një video, golin që mën stafa, a? Si e golit të tret për politikanët, braqë për Balmullës, braqë dhe 3-2. Dica, kjo ka... Jo vetëm ekzekutive, po edhe komendi është i latë grillës, a? Mësaro është komendi i latë grillës. Komendi është i latë grillës. Dhe bashkim fino që shkom dhe për përshkuar. Dhe, kjo është super. Dhe im bashkim fino. Kjo është super. A ishtë latë qëlmeta i tjetëri. Donim ta... Vedëm për personajët... A i që odhi topin është... Kështë e lapasin? Është vlaj Vasilaj Zërit, Pavli Zërit. A, Pavli Zërit, që ka qenë minister, po... Pavli Zërit.